Ilirian Kavaja është një qytetar që prej vitesh shvion të ende dyrëve të gjukatave. Objekti gjukimit është shtëpia ku banon prej 66 vitesh. Për mikrofonin ton, Ilirian i tregon në disen e ti, e tila është të destinuar të vazhdojnë në të një të, një të nko, që a vetë e ka humbu shpresën dhe besimin të këdrejtësia. Jam kërë familjar Ilirian Kavaja, jam banon e kësaj lagjes për 66 vjetës, prej se kam lindur dhe mbo të si mos e tretë, Tu ka banu baba im nga viti 23, kur ishte drejtor për Durësin dhe për Tironën në ndërmarin e elektrojësesit, pasi italian të hikën nga këto banesa, inxinjerat italian, të elektrojësesit dhe me urdhët të bashkijës Durës, baba im u vendos në këtë shpi, pasi kryo e familjen e vetë, fjellë. Dhe nga ajo periudhë dhe deri tashi këtë shtëpi e kam mirëmbajtur babai im dhe unë gjatë kësaj kohe gjatë 73 vjetëve. Me lot në sy, a i të rëgon të vërtetën e ti. Si pas kërë familjarit, kontrata e lidur me shtetin për këto objekt banimi daton që në vitin 1923. Këto shpi ka një isori të idhur. Në vitin 1996, në të qënë në gjyqë me anën e bashkisë, durës që të bëjmë gjyqë me një palë tjetër. Palë tjetër nuk ka origjim pronsie, nuk ka dokumenta kadastrale, nuk ka dokumenta hipotekore, si që kanë të gjithë banesat në shtetin shqiptarë dhe në gjithë botën. Kurse unë kam kontrat me shtetin nga viti 23 që është babaj këtu, që ka jetu babaj ndjeri, dhe nëna, këtu më ka vdek gjyshem, ka vdek babajem, ka vdek nëna, dhe unë të shihem moshe tret, po sa kam dalë pension. Iliriani thotë është një kërë familjar i sëmur, invalid, bapa i dy fëmive, njëri për të cilve vua nga skolioza dhe pavarësirë sakrificave për të përbaluar jetën, në ditët e timo të vështira, gjendet i vetëm dhe pa përkraje nga askush. E jam invalid dhe a i thotë do të nëzirë ro, ku të mëcoj muaj, ku të më mëcoj, edhe a i sistem famke që i qe, të internonte, të jep të baraken, të jep të lopatën, të jep të le lek të punës që të bëhe, kurse këtu kam morë funës do gjo. Me zorë për maj familin me buk, me një rokë, me dy fmi, me, o, hi, lep, me një fmi, me një, me një fmi të smurë, me skolios të seksuar, me seks me skollios të seksuar dhe askus nuk interesot, jo, jo nga shteti, pas nga bashkia, që nëna ime ka qenë heroina e bluzave të bardha ajo, shikojnë dhe diplomën dhe shu më kamën dursak të vjetër. A i të regonë se ndonë se procesi gjyqësor nuk është mbyllur, tre ditë më parë, kam bëritur letra e përmbarimit si pasë të cilës, brenda 10 ditësh, a dhe familjarët duhet të lirojnë banesën. Unë jam proces gjyqësor dhe historikisht, është e katra herë që e fitojnë shkallë parë, kërës e fundit thotë, nëse nuk lir e liron shpinë në mënyrë vullnetare dhe plaçka do të shes Juve ju ka ardhur një urdhër ekzekutimi nga përmbarimi ndërkohë që jeni në po, një proces gjyqësor. Ja një proces gjyqësor vlerësim pronësie, vlerësim pronësie për shpenzimet që kanë bën me leje nga shteti, nga bashkia e Durrës, nga bashkia e Durrës me leje protokollume, protokolluara me gjithë. Proceset gjyqësore që kanë si objekt pronën në an prej rreth 30 vitesh, pjesë pandashme e realitetit shqiptar, që qëndrojnë si shpata e Demokleut mbi kokat e qytetarëve, që nuk kanë asnjë zgjidhje për të dalë nga ky qersokak.